Fermerët po protestojnë në të gjithë bashkimin e Europian për të detyruar autoritetet të indimojnë ata të përbalen me rritjen e kostove dhe problemet të tjera, si konkurenca e pandershme nga produktet e importuara nga vendet Amerikës u Jugut dhe Ukraina. Ka disa arsye për preknajësit e akumuluara, si më të rëndësishmi në shumicën e vendeve fermerët shprejnë se nuk paguen sa duhet, si dhe janë të ngarkuar me taksat e larta, burokratësira dhe regullat të ngurta mjedisore. Ata konsiderën gjithashtu si problem sa sitem dhe atë produkteve të importuara nga Ukrajina, për të cilat BE-ja ka hequr dorë nga kuotat dhe detyrimet doganore që nga fillimi i konfliktit të vendit me Rusinë në shkurt 2022. Sasi të mëdha importesh nga Ukraina për të cilat BE-ja ka hequr dorë nga kuotat dhe detyrimet që nga pushtimi i Rusisë dhe negociatat e rinovuara për të përfunduar një marrëveshje tregtare me DBS dhe Blokut të Amerikës së Jugut kanë nxitur paknajsi për konkurrencën e pandershme në sheqer, dritë dhe mish. Fermerët janë të paknaqur me importet sepse thonë se ato ushtrojnë presion mbi çmimet europiane duke mos përmbushur standardet mjedisore të vendosura ndaj fermerëve të BE-s. Komisioni Evropian propozoi të kufizojë importet bujqësore nga Ukraina, duke futur një frenim emergjent për produktet më të ndjeshme, shpendët, vezët dhe sheqerin, por prodhuesit thonë se vëllimi do të ishte ende i lartë. Fermerët kundërshtojnë gjithashtu rregullat e reja të subvencionimit të BE-s, të tila si kërkesa për të lën 4% të tokës bujësore djerë. Ata denoncojnë burokracinë e të pruar të cilën fermerët francezë, thonë se qeveria e tyre ndërlikon duke e komplikuar zbatimin. Komisioni këtë javu përgjish duke i përjashtuar fermerët e bëhes për vitin 2024 nga kërkesa për të mbajtër një pjesë të tokës të tyre djerë, për të mos e përdojrë atë për një periud kohore, duke marë ende pagesa për mbështetjen e fermrave të bëhes, por në vend të kësa e do të duhet të rritnin të pa aplikuar pesticide. Në Gjermani dhe Francë prodhuesit më të mëdhenj të BE-së fermerët kanë kundërshtuar planet për të dhënë fund subvencioneve ose uljeve të taksave për naftën bujqësore.